Naja, Basti, naja, bereit. Roma kejtëve, Marakli të Bankës Rezerv jena këtu bashkë me fiturën të nënkalimi nga Cool & Fresh magazin. Këshini atmosferë fantastike, finalja ma e madhën botë si tifozi Anglisë, po shpesojmë shumë për fiturë. Për jertë po në bukampion Anglia, për që më i të jëndë më dha, kena përbalë një Spanjë fantastike. Fiturë, qa për prej finalës? Unë e po pres një lojë këgjas madhe, po dhe të njëtë në kodë shumë taktike, për shka ke kena po dhe Anglinë. Finalet gjako një shumë gëzim shumë e golla, po. Dhe do të jetë një deshe që do e vendusin detajet, dhe të shumë se kush ka me gabu, se shpritë me... Atmosfera këtu? E jarë zakonshme, tifoz jenë vim. Po presim atmosferë fantastike, edhe kuptohet nëse japë Anglia golle para, unë i pari këmë konaj që këmë edhe e skate. Edhe përshpesojmë shumë që nuk jep Spanja ma shumë se një gol, ku gjo më shkumë vazhdime. Përshëndesim edhe Arbrin, që fatkesisht nuk o këtu, edhe presim atmosferë të zjarë. Pra për thëmë, Anglia pritët në fitu, është shpiksi futbolit, se ka mërë asë njerë venin parë në Europian, njerë kabinatin pëtëror. Spanja kuptohet nëse fiton, i bën 4 kupat e Evropës, rekordmena, breta. Kemi një befasi ka gjithmove, Lamine Yamal. Lamine Yamal veç ka ju një historitë futbolit si lojtari më i ri që luën në një final, ja ka kalu rekordin Pelas. Për të uroj, do më thonë për të uroj me fitu Spanja për ndryshë edhe nëse fitan Anglia, kishë me qenë një kampionat i shumë kërkun për tyne dhe kanë me shpirë kanë liftu. Dhe kanë liftu me shpirë me fitu këtë kampionat. Pa tjetër. Loja ma bukur ko në Spanjës, po me që të ka ekipe që ja neutralizojnë lojën e bukur, ajo është Anglia. Loja qiko qitë. Anglinë e këna pa këndër Hollandës që din në bolloj, kështu që presim edhe sonte me bollojen matë mirë në botë edhe me shpres që qënë kupen ka ora 11 gjysë. Bashkë me mu. Hola, next. Një mesaj të fundi për qikus, për shikimet. 1-0 Spanja, Lamine Yamal gol. Mi thy kajtë rekordet. 1-1, 9 minuta, në penaltia Anglia që kupen. Shqimi. Njështë. Pra Palmer! E këtëm pak dominime. Pico Williams, Rodin Reimer, Inke Laporte. A përshë shumë i zëllerosë, nuk shofja gjithu. Bellingham është out. Dhe me thonë Bellingham është ditori ma i dëpë qëtash. Syrë e marëm, syrë e marë dikush. Bukurea është e kronë e majtë. Rodri. Fabian! Mo! Bravo, Luke! Kem pas nevoj për Luke Shaw! Era parë që të pojë në stilin e ti, Lamine Yamal. Dhe këtu, François Letizie, e mbyllë pjesën e parë të kësa finalje të madhe të kampionatit Evropë. Pjesa a parë, 0-0 nga kjo atmosferë fantastike të nëngalimi Frejzaj. Për mu, era parë që po vi natën Frejzaj, kështë gjemë shumë i knaqën. Me dojen që më shumë i knashën, fitore përmënej që Harry Kane mu dok shumë i dodhën, Bellingham ma shumë ka bu presion, pa top, sa me top. Unë e s'kom shumë shpresë arpje e s'dybi që shumë hëndrime. Të dytë edhe Bellingham edhe Harry Kane kënë ma doftin, dhe nëse nuk e të vinë presjoni pa top, për shka këshim posedimi, sportë... Posedimi është i pashmangshëm i Skonjës. Kështu që me ndoj që të dy zëvendësime janë pashmangshme për Southgate. Do është ta me një levizje, si ndeshje në ka ljume me Oliver Watkins, do me thonë ma herë. Edhe Palma potencialisht, për Saka për luma mjesë, që Palma problemi i Van Sakës. Amo edhe Yamali, diçka në Alisson të përshijet që Luke Shaw ka pas nevoj me konë për fillimi, për iloje. Kuptohet që ka një presion, edhe nuk po të nëtën shumë e hinë në depërtime, po e shëtë që befasin të përmenë edhe qatë lujes Marko Kurella, Kukurella është më i miri anej, Luke Shaw është më i miri anej. Amo e kena po. Po besoj se Marko Kurella ka më hinë në formacion të Europianit pa tjetër. Mëndej që 15 minuta nga ka nëjë Spanja, ta shpullin politikë ka pasë shumë për të dim, nuk ka pasë asë një rast, tu 100% është ta përposë që ajo fëdeni që kena ta 50% rast, po prapë se prapë Anglia zdolloj, Anglia zdolloj për shumë të përmisu, zdolloj ma shumë. Të shumë se ka nevoj të dy ekipe për zavendësime, ka nevoj për lojtar të rritë freskët. Sa mënën që ka kuzim Southgate me largu Bellingham nëse Kane, në mënën që deri vona të shëndrën. Po deni është mundësi më zubënësuna sa mënën. Unë e mënën që Southgate e ka logaritë edhe vazhdime. Southgate e ka logaritë vazhdime.
për De La Frente nuk për e shë, sepse ndoshta edhe një detaj vogël mundet me ndryshu lojen. Njoni është që tentën me shku në vazhdime, tjetëri është Spania që mishmung vazhdime. E gjitha të Anglia ka të shmun që prej minutës 70 deri në fund fekonin në qytet shumë atë lartë, edhe për shkak të vendimeve, po edhe për shkak se gjithmonë ka qenë në disa avantazh. Ku qërtonte, do të thonë se nuk e ftojnë gol te 70 në kohën e fundit. Te dynon chat janë out, do të thonë asnjë impakt i tyre në lojën. Po vret lodhja Harry Kane, po në Emirat ashtu këtu ka pas një European dop për Harry Kane, po vret që edhe aty që ka bënë me shpinë gjatë kampionatit sonte sot ka mundet. Apo përpas që më karton verë që ke shumë gabim i ti, asnjë aksion për para të më vjen. Kështu që po presim pjesën e dytë, çfarë mënojnë që ndodh pjesën e dytë pas kësaj loje? Unë alatën 1-0 jam. Unë jam alatën 1-1, kështu që shohim çfarë po ndodh tutje. Spanja do të përshi asistimi i katërt nga Jamal. Komendru Bellingham. Ja. Miko. Gol! Çfarë po bën ky personi? Na shkatrun, na shkatrun. Robin Jamal. Çetot e kthen topin brapa te Dani Carvajal. Qëra Sabi aty ka vëzu qysh me lut. Sabia, ej. Ai gati me O, së këmë derdhën e flokë, më më bëjqo. Flokë të letë një, kupa supet. Miko Williams. A, që qërë janë krymë shkullat, a i nëse i zdo shme konë. Fabian. Shkullat? Në shta ek, po denin, ju në kemë për para. Tani Olmo. Unët me ek, po denin, Bellingham, Kane Watkins. Me këtët, shpëtoj. Me shti Palmeri në lojë. Fjellë Foden, minuta 16.13, po ka po shumë se në zemë e dura, gjysë ma dhe lojë. Fiks, dhe në fond, arrejtë pasaj Foden të Bukayo Saka. Saka dhe Gjull Pelikan, Gjull Pelikan! Gjull! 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 Fabian, o më se mojë për saka, fake e rea! Për këtër fulmin e Spanjës të ali! Më shku në mojë për sopër atë! Osh! Hapsira! Si jamër e posh! Osh! Normat mirë, se lëjtari qëllësit me jabë gullë finale, e kjo është. Kohë përëndër. Got it.
Pra, përfundoj finalja madhështore, finalja e jashtëzakonshme. Pra, Black i dëshpërum, por edhe njëjtën kohë krenar. Unë kam një fjalë për ty, me një selam një tifozë të Chelsea-t, go home, you're drunk. Po, qëre, po e në zemër, me një dy finale të Emiratës Evropian, për 3 vjetë të i bjenë, është shumë e fështirë, në ka të shka më fështirë, po, po shpesojmë që 2026 të Emiratën botërorë. A petë me njëti një mëdë? Ma, problem, shumë. Ka me pas problem, kjo këmëtore më këtë prej dëshprime. Dy finale, rështë është. Po, të është drënë gjenërata, trajnje me shumë dhe tërgut, po, du të pas fuqi të për të mëndë psikike që më këtë nga dy finale. Së të mështë që shkanë shku, dhe kjo ke shumë ofër, më shumë vazhdime. Shtirë shumë. Unë mendoj që kjo ke maksimum i Anglisë. Pra, duke po edhe parasysh që edhe pishmerit janë konë që me finale ka të fështirë me mëri, por arritin në fund fundit. E fështirë o konë, mendoj që pra që tja pjesë dytë, mas të mundë të zgjardhajt të mirë, po prapë se prapë. Dominimi ke i Spanjës, shtu që është problem. E kam rejtu Spanjës, më në shumë lovë, mendoj që në të dosh ma herët me unë zëmë të fatë mi një kraj i mërë. Kjo ke ajo që të thashone, para se me fillu pjesa e dytë që një trajner ka me shpresu vazhdime që ke Southgate. Southgate i ka logarit vazhdimet dhe kjo është... Tre i ndeshi para prapë ka dosh të vazhdime. Kjo të penalizon shumë tu e përgatit ndeshin veç për vazhdime, pra se është momentum. Është ai kundërshtim i Spanjës. Sidomos mos si vet Anglia bën një gol në fundin. Për mua golla e dytë ke e Spanjës ke më e mirë se e para. Walker zakonisht në të rast të Walker bën ndërhyrje, faktën e mësyn lojtarin këtë rast të lan krosimi i tij. Marco Kurella në European kaq zakonisht. Për mua e to është shumë kritikuar, sidomos te Chelsea, nëse ka rreth apo në sezon ato po prapë ka. Definitivisht. Grimaldos që ka pasur fantastik në Rogozenin. Rime të Spanjës, rime të tifozat, që pas tifozat Spanjës, vëllë që të padit, dhe shpesojmë të meni së gjashtë. Lamin Jamal. Lamin Jamal, më mirë që s'ka dhejë sonë të shumë, se ishte prusë për prapë të prapë të këtarë me mirë i ri. Besojmë që shpallët. 4 asiste. 4 asiste. Në Evropionin e forë. Ma shumë s'ka të shumë, dhe prejtë më shumë, vedi kuj që ka e gjashtë përshmë. Jo, kjo është maksimum për Evropionin e ti të forë. Besoj që është fillimi i ti, i gjeneratës ti dhe një konkurencë e re mes ti, në ndoshtë edhe Arda Gülerit. Po, me gjithë këtë gjeneratën e... Një rivalitet ndoshtë e ri, por besoj që Lamine Yamal ka gjithë kapacitetin, ka talentin dhe me punë dhe angazhim. Në ekipin e Barcelonës dhe të arri shumë. Në mëne që njërën vetëm i bu konkurencë Real Madridit tash këtë sezon që ka letarës fantastik, është të transferohet Nico Williams në Barca. Nico dhe Marco Kurella sonë të definitivisht man of the match. Lito e ndeshës për mu ishdo për Kurella, po nërstale Nico, nërstale Olmo, së do nuk ka qenë në shumë. Ai rast në fund dërgimi tupin nga via, ai është fiturë kampionati rosti. Domethën kampionati i dytë. Sikur tipa që ndodh kur shkon tre herë topi te bolla Arsenal është Arsenali është shkumë është problemi i nat, që Spanja mos duhet vit do të thonë më të futbollit kontrore më kanë. Unë në episodin kur e kena bë diskutimin kam thonë që pritshmëritë të Spanjës kam vogla. Por me gjithatë... Ski pas fajtë, si unë e vetë në gjithatë apo në komplet e rejë. Shumë e rejë, po... Menoj që kjo trajner, De La Fuente, që ka punu me këtë të rritë e gjeneratave të Spanjës. Përparësi. O, njëjtë ka qenë osobi. I ka një, të... Kanë qenë trajnirës me punu me të rritë, po prapë se prapë. Shumë konkretë dhe ka ditë që ka ka dorë. Pra dhe që shkë shëdhon në intervjisë që punën nga mëngjesi deri në mbrëmje, një trajner që nuk rrimë pa plan B. Po, plani B në fakt ke banka rezervë, mund të rezultoj me sukses. O, jarë të balë. Banka rezervë, Palmer, banka rezervë. Kështë të arru emri. Pra edhe sonte është për më përmenë që dy lojtarë Chelsea-t, njërë një ka shënu, tjetëri ka asistu. Chelsea ka qenë faktori kryesor finale, Palmer, Kurella. A me ndonë që Chelsea me këta lojtarë për bërë janë një ku... Pa tjetër, janë dy majtakat që ka me qenë kryesor për Chelsea këtë zonë.
Kështu që përkësojmë, sidomos Kukurella tash më shumë zot, më shumë gjas nga vendi që Wellit. Pasti Europian është problem ja me lëviz dikush, dikush vendin që ka, kështu që po shpresojmë shumë që ka më shumë potencial për ne. Deri në episodin tjetër, ne ju urojmë Spanjës, ju urojmë Arberamës, edhe kuptohet në episodin e radhës kanë më shkurtuar video të bukur shumë. Do ta mbash shpresimin, a? Të shkurtë, domethënë shumë sukses me ekipin. Natën e mirë nga ne.